Çfarë ishin qeveritë juja, o burr? Që bëjshin koalicion gjysë natës për panin, këqyrën e ishë kryetarën e partijës juja Hashim Thaçin. Logik mashtrimi vazhdimish. Paramenot, qeveritësja për PDK-s, Memli, e ka pru situatën që Kosova me i pas veç 3 epidemiolog. Absolutisht, që nuk o për me kesh është për me kajt. Ndërhyna për të gjithë, nuk mund si me përfundu. Sko mund si më kajt. Jo tolerant, akuza, edhe je në rënë nivelin e urrejtjes personale, të cilë në zia ka vëbur me në kush i për të gjithë zika personale. Kush i e të me thonë një partijë politikë ju zgudzani me fullë. Kine veç po thonë, duhet një orë pak marë para se me fullë. Keni këtë qeverisë, qysh Po ti je akuzuar. Unë nuk përfaqësoj këtë dokument për dërim financiar. Në sumë. Po kjo është një çështje më edhe për këtë kimun përgjithë. Spari të thush që 25% janë qeveri ose partinë fituese 75% nuk është, nuk besoj që është argument që duhet me diskutu me Emli, për shkak se zakonisht kështu ndodhë. Na kemi pas parti që gualhe qeverin me 7%. Kështu që më vjen shumë keq, por ky nuk është argument mas pari. E dyti, tha që është qeveri me kalkulime personale. T'lutna, çfarë ishin qeverit e juja, o burr? Me kalkulime super personale, super individuale, që bëjshin koalicion gjysë natës për panin, me Ramush Haradinin, që deri atëherë e shtrajshi për to këtu e kritiku. Për çfarë kalkulime po flasim? Do më thonë, keni shku dej në atë masë, sa keni bo kalkulime, natën, gjys natës, me marra më shradin me bo kandidat për me fitu zgjedhjet. Kështu që mos më flit për kalkulime personale individuale. E treta, mashtrimi, logjika mashtrimit. Me qëfra keni funksionu ju bërë 12 vjetë, veç me logjikën e mashtrimit. Këqyrën e ishë kryetarën e partijës ju i Hashim Thaçin. Logjik mashtrimi vazhdimisht. Liberalizimi, punësimi, vendi punës, 200.000, 300.000, 500 milion investimin, mitrovis, 300.000, 500.000. Klutem, para se me përmend logjikën e mashtrimit, ish dosh me këshyrë vetën i herë, se cili prej partive politike, se cili. Edhe ju, sidomos ju, si Parti Demokratike e Kosovës. Tjetra, se foli me mbli shumë dhe tash më duhet për me u këthy. Isa Mustafa dhe qeveria që keni qenë me ta bashk, e ka shkelë kushtetutën. Ajo shkelje kushtetutët që vërtëtu prej gjukate. Nisoj mundet me thonë që, për shambull, fatë mirë se ideu, e kom shkelë përse kom ditë. Apo, atëherë kur dha dorëheqje, kur vendosi gjykata, u largu. Bëgjat pas solli për procedurë, u largu. Fal. Isa Mustafa e ka shkel kushtetutën dhe marrveshja e Brukselit është antikushtetuese për asociacionin. Kto duhet me ditë. Dhe tash, nëse ti mendon që kjo partia tjetër që po ve ka mas Albin Kurtit, të kosht parti e pastër që se pas ka shkel kushtetutën e tjera tjera, se çfarë është ajo, dihet prej bashkëpunimit me Juve. Domethënë ata pothuajse kanë përgjegjësinë sa PDK-ja në pushtet. Qoftë për të mirat, qoftë sidomos për të këqija që i keni bo bashk, sa keni qenë në bashkëqeverisje me LDK-n, siç e dini gjithë, keni qenë një kohë gjatë në bashkëqeverisje. Tjetra, të përgjegjësia për pandeminë. Pse kemi çet situatë me pandeminë? Mas pari PDK-ja duhet më ia bë këtë pyetje vetes, edhe LDK-ja. Paramenot, qeveritësja PDK-s, Memli, e ka pru situatën që Kosova me i pas veç 3 epidemiologë. Dhe më thonë, qeveritësja PDK-s e ka pru sistemin shëndetësor, e ka shkatru atë shumë, sa që na tash gjendemi para kolapsit, edhe duhet veç Zotit më ju lutë, mësë me pas nëmër matë malë të rasteve, për shkak se kolapsan sistemi. Unë nuk kam qenë minister, asë nuk kam qenë parti politike, zakonisht për fatë keqë me vedijet plot, PDK-ja lejke shëndetësin partive të vogla, her minoriteteve, LDK-s, etj. Dhe në mandat në fundit kur e pat përgjithësinë vetë. Por, kjo shëndetësi që e kemi dhe ky ballafaqim me pandeminë, natyrisht se nuk o di që do ballafaqohemi, po është trashëgimi kryesisht e qeverisjes PDK, LDK. Absolutisht. Ti mundesh më u kesh, po njerëz të cilët kanë nevojë, e që për shërbimet themelore, Memli, lypin, ndim, prej njerëzve që e kanë vullnetin e mirë, kjo nuk o për me kesh, është për me kajtë. Sepse sot, sistemin shëndetësor është këthy ma shumë në një sistem të korruptum për përfitime ku edhe politikanët e kanë pjesën e vetë, se sa për një mend që është një sistem shëndetësor i cili ofron atë ndimen që duhet me javon qytetarit. Për më keqë, zoti Krasniqi, që sot qytetarë të Kosovës, besoj janë të vetmit në Evropë që s'kanë sigurim shëndetësor. E kjo është mashtrimi më i madh që është bërë vazhdimisht prej krejt qeverive, sidomos prej PDK-s. Me një janar 2008, 9, 15, 16, 17, asë një vitë sigurime shëndetësorë.
në shtetet e tjera, besoj e dini, sigurim shëndesor kanë edhe kafsht. Na do më thonë, jemi mazi se kafsht në këtë vend. E kjo është rezultat i trashëgimis qeverisjes 12 vjeqare, po jo vetëm. Në këtë ras nuk e ka vetëm për dëkaja përgjithsin, po e ka përgjithsin edhe gjitha ta që kanë qenë bashkë, që kanë bashkëqeveris me ju. Dhe e fundit, për shak se do diskutojmë prapë, natyrisht asnjë veprim të asnjë qeverie, veprim të keq, veprim korruptiv, veprim nepotist, unë nuk e përkrahi. Absolutisht, asë qeverisë fundit me ato veprime që i ka bo, që nuk është dashmi bo, e për cilën këto e kemi, jemi balafaqu edhe me kryetarin e partisë. Por, për një mend, për para se unë e kuptoj, opozita ka detyrën me kritiku, me korrektu, jemi shumë në regull, por duhet bërë pak me reflektu me pa vetën pasqyrë, me thonë ka dole, kush jemi na që po japim vetës drejt kaq shumë me kritiku shpeshherë edhe vetë pëse po na teket. Jo vetëm PDK-ja, mos më keq kuptoa, se kom veç për të PDK-ja, kom të parti tjera, që thjesht të thirë një konferencë për shtypë atje, edhe hedhin gurë dru. Harrojnë ato që kanë ndodhje, harrojnë premtime që i kanë dhonë, harrojnë njerëz që i kanë lënë në çfarë situatë të vështirë. Ata shna dalin si do far partish që shumë mirë që u bon këta, për mi pa edhe gabime të tjene, shumë mirë, këta për 50 ditë janë nisën me bo gabime. Nuk e di ku do të përfundonin mas 4 vjetë, mas 8 vjetë, mas 12 vjetë, se nuk e kemi po. Nuk e dim. Mirë po, Partisë Demokratike të Kosovës, si partisë më të madhe për vite më radhë në Kosovë, si partisë që e ka pasë përgjithsinë më të madhe në proceset, dialogët e tjera, atjera, kjo është trashëgimia që na keni lënë, Memli. Kjo është trashëgimia. Qoftë për mirë, qoftë për keq. Kështu që të paktën për përgjithsinë, mas jemi te pandemia, që e keni pasë, si parti më e madhe, edhe në menaxhimin e Ministrisë Shëndetësisë, që une publikisht i kom edhe ato, përmendoj, mendimet e mija pozitive, të disa veprime që i ka marrë Ministri Ismaili gjatë kohës, ka qenë absolutisht, unë nuk jam një helist mësë me i pranue absolutisht ato që duhet me i pranue dhe që janë pozitive nga se cila parti politike, se cila qeveri në këtë rast, do duhej që vetëm me e pyt vetën, a thu, a ndodhi tash kjo farë situatën këtë sistemi shëndetësor, apo ku ishim na deri tash? Se është, unë e kom mas leti, edhe pse nuk jam i fushës, më thonë, si janë marë masat e duhuna, pas ka pak mjek atje, qenë ka vesh një laborator, ku bohen testet e tjera, tjera. Por, një partije përgjeqme politike, e këqyrë edhe vetën pasqyrë, edhe thotë, ka dole njerë, të shohim, okej, na nuk e pas kemi pas Ministrin e Shëndetsis, nuk e pas kemi pas përgjithsi direkte kushtimisht, por e pas kam pas partner të tonë koalicionit, që po ashtu është përgjithsi direkte, se është ndamje e tortës pushtetit, që është më thonë. E që është nda këtu torta pushtetit, zdoti krasni që në mas mirë e kemi pa me qeverisjen e kalume. Do më thonë, qeverisja e panit, o konë skandaloze për mënyrën që në akomodu njerëz. Do më thonë, para më ndo, jonë shpik ministri për më akomodu njerëz. Qërë i merë, ne po të ngëj, a më pëtyt këmë gu një qenë herë, e të në të njëta. Jo, më jësë kemu, që unë e zdalë për natë televizor. Po mirë dhe, ti më nëshme më nëshme mundësi, më falë. Po qështë ka mundësi? Po nuk ka mundësi, sepse do me dhonë kjo shprozje e urejtjes edhe kjo shprozje e mlevit, mu ke një këtu për me me dhonë përgjigje. Edhe drejt me dhonë përgjigjen teme. Unë nuk e konfundova, se mund është mu të rëku tash jo tolerant, akuza edhe je do me nivelin e urejtjes personale të cilën unë zdiak ka bubur në erë në kush i pëdëgës diska personale. Unë e s'kom kur fara akuzash. Na duhet me mshel gujen. Kush jetë ti, me thonë një partijë politikë ju zguzoni me full. Unë nuk thomë nuk zguzoni me full. Unë veç po thomë duhet një arë pak madhë para se me full, bre. Për mënyrën që shkeni këtë qeverisë. Që shkeni këtë qeverisë. Unë s'kom këtë qeverisë. Unë e kom mendimin tam personal. Absolute të cilat ty të gujen. Unë e kom mendimin tam. Unë s'kom bashkë qeverisë. Ti duhet më gujen aj që duhet më nërë edhe me menu pse i full të fjallë. A këmë punësu familjarë në për institucionë publike si kur jo? A ke vjetë te, a këmë vjetë unë? Ti e akuzun për qamu. Po ti e akuzun. Unë nuk përfatsoj për dëkën. Për kesh përderin financiarë. Unë nësëm i akuzun. Asë një aftakuz e këmë në. Absolutisht jo. Absolutisht jo, po më vjenë shumë kesh. Po kjo shpitje me mbja dhe për këtë kimu përgjigj. Kur du? Kjo shpitje jot, jam. Jo, jam, ja, unë po të citaj kolegë të tu. Kjo shpitje jot, ja, po më vjenë shumë kesh.
decizionat të të zonë të marrën të respektirje. Kush me nëndi që jemi logike sa dëmë grabovë, sa po ju kriterje, po mbjën shumë keqë. Po mbjën shumë keqë. Po gjithën dhe ato që i në rritë, po nalën e erë, po gjithën kërë. Po, po lënë me përgjithë. Po që një nga një. Po e lënë, nuk po e lënë, gjona për me rritë po hinë. Me dojnë televizor live, me dojnë vetës përgjithësia autoritet moral, me kalëzu kush gudzame në full në Kosovë, kush jo. Ti po e thu. Ti nuk e kiki drejtë. Ti po e thu. Sepse ky vend o i lirë. Ti po e thu këto. Po pikrisht, ndalimin e liris, 99 ka përfundu. E tim të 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 me po vjetën pas qyre, unë e këshyri qdo me në gjithë vjetën pas qyre. Po DK-ja, po DK-ja du të me këshyri vjetën pas qyre. Du të me marë për gjithësin. Mirë dhe, ajo është e jotja. Ti po më dhu mu s'ka drejt me shokër kën. Ja, së të vërt po nuk thash. Na e kemi kry për gjithësin tonë. Po jo se po mështi bre që të publikisht me mlem falë. Në vitin 2019, jo kry zgjede, qytetar ma gandhon, na gandhon besimin që na gandhon. Na jemi në opozit. Ti me këtë logjikë që paska bo gabim me njerës të PDK-s tu, zguzonim në shojtë të qeveria, që ka i bjenge? Kusht tha? Ti, ka pengoj vetën, jo sëtë, po që 50 da herë për cëri ditë në zanë, me këndo që i balavaqosh i PDK-s. E tash nëse dënë me folë, nëse dënë me folë, për shanët kërën kredhe, je ka e keqë interpreton, o ka vjen shumë keqë. Unë e thash spari duhet me folë, me mle, thash spari duhet me folë për qeverisin e ju i mas nëj për tjera. Pse me folë për qeverisin, dam ke folë 12 vjetë o burë. E kini përgjëtsin. U krya e qeverisje. E kini përgjëtsin. Tu folë 12 vjetë. Duhet me folë për 12 vjetë. Ti, edhe tjertë, edhe unë, edhe tjertë. Fmija botin e gjërë. O është rezultati që ka dorë. U krya e burë. A u kry, e kemi me 6 të tu rezultatin që dorë. Ti të në më më këthy mu alo me më full për gjoshtë. Jo, kanë rru situata politike, jo, në hemi parti në opozit. Qështë ashtë, në opozit i arruen krejtë që ati në bua? Jo, po të jo, arruen që ta një nuk i arruen qytetar. Dërmën të vjeta, së të jeme 5 të tur, më. Nuk i arruen. Dhe me 5 të tur, keni full, njëta që e të i full sëtë. Nuk i arruen qytetar. A do një nive nera, keni naj kritik për vetë vendusën për Albin Kurdi. A, i kësë ki po emisionet, në se s'po shë emisionet ti. Kush? Qka me ndoni për poqën botërurë? Kush, more? Veqëtu, apo punon frizi? O, kush? Pa, i tash unë se di, se ku po emisionin, në thash. Po, i mas se të din mas fol për mjemli, po mjen kjerë, po i ka fol më thash të theme. Që kemi emisionin? Po, së është